Kryeministri Edi Rama, duke ju referuar qëndrimeve të një imami, Imam Mustafa Tërniqit, ka thënë se imami Hoxha duhet qëndroj brenda mureve të xhamisë, pikërisht duke u munduar një farë është komentuar pak a shumë si një farë intimidimi që Rama u bën klerikëve musliman dhe besimtarëve musliman për të mos u përfshirë qoftë edhe në mënyrë të jo të drejtë për drejtë në këtë situatën politike të Shqipërisë. Si është interpretimi juaj për këto deklarata të Ramës? Unë nuk e kam ndjek faktikisht, me sinqert, këtë kam lexuar diçka, por nuk jam shumë në rëndësi të kësaj çështje, por besoj që një mentalitet i cili e shikon Hoxhën, priftin apo popin ortodoks vetëm të përqendruar vetëm në sakristi, të themi kështu, vetëm brenda ndërtesave të kishave, nuk është një interpretim i drejtë. Në mënyrë të veçantë, një Hoxhë, një prift apo një përfaqësues i besimit ortodoks është qytetari i Republikës. Dhe duke qenë qytetari i Republikës, nëse shprehna në termat e Platonit apo të filozofisë greke, është pjesë e polisit. Do të thotë, problemet apo privilegjet që i gëzojnë një qytetar apo që sfidojnë një qytetar, janë ato që i gëzojnë edhe sfidojnë edhe një hoxh apo një prift, një pjesëtar të klerit, nëse mund ta definojmë kështu me një term të përgjithshëm. Dhe në këtë aspekt po diskutim që ky mentaliteti në të cilin prifti duhet me ndaj vetëm në kish, prifti duhet me ndaj vetëm me fike me nëzshira, apo hoxha duhet të funksionojnë vetëm brenda mureve të xhamisë, nuk është një element i shnetshëm, sepse krijohet një rast ose është krijimi një sindromet e cila shumë e rrezikshme për shoqërinë. Çfarë duhet bëjmë për shembull? Me këtë logjik i bën që asnjë doktor nuk duhet të flasë jashtë sallave të operacionit apo jashtë spitaleve. Asnjë avokat nuk duhet shprehet jashtë pjesës së fushës së tij, apo një arkitekt nuk duhet shprehet vetëm se për çështje ndërtimit. Pra do të thotë shpeshherë fatkeqësisht ky është fryt i një mentaliteti pak komunist që ka met në vendin tonë, ku dihet, duke qenë Shqipëria vendi i parë dhe vetëm ateis në botë për vite me radhë, është ushtru një propagandë shumë e keqe. Mjafton shohim filmat e Kinostudios Shqipëria sot ku tentohet vetëm që të kornizohet vetëm si pjesë asaj që është pjesa fetare, të thotë la një cep aty dhe pastaj për pjesën tjetër jemi okay. Në fakt, falë zotit, jetojmë në shoqëri demokratike dhe ne e dim që brenda ADN-s të zhvillimit të demokracisë qëndron angazhimi i plot i çdo qytetari në funksion të vlerave të vërtetës, të lirisë dhe të një shoqërie sa më demokratike. Prandaj unë besoj jo vetëm hoxha e prifti, por çdo qytetar i Republikës së Shqipërisë, çdo qytetar i një vendi, nëse të kalojmë jashtë Shqipërisë, do duhet dhe është mirë që të angazhohet në gjitha proceset dhe të njihet kjo sensi i përgjegjësisë për këtë gjë. Nëse ka diçka që besoj do duhet të ndryshohet ose të ndrohet si formë mentalitetit në pjesën e gjitha atyre që janë demokraci hibride, si që janë të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor, janë pikërisht kjo vetdije se çdo qytetar në fakt është aktor kryesor në demokracinë, në shtetëformimin e vendit të tij. Dhe në fakt politika nuk është vetëm privilegj i politikanëve. Për politikanët, politika është një mënyrë shërbimit, një mënyrë punet, dhe në këtë aspekt të gjithë, brenda polisit, vazhdojmë shprehemi me konceptet e filozofisë greke, do duhet të jemi përgjegjës. Prandaj nuk e bashkëndaj këtë izolimin e figurave të caktuara që në fakt sparit jetojnë brenda një shoqërie, brenda një shteti, paguajnë taksa brenda një shteti, edhe automatikisht janë edhe ato përgjegjës dhe kanë ato të drejtën e fjalës për shumë procese në të cilat një vend, një shtet haset në momentet e caktuara, apo në rastin tonë, siç është rasti këtyre protestave.